Me moton bashkëmundemi u hap panairi. Organizatat të grave, gra në biznes dhe individ të tjerë promovuan produktet e tyre. Na gratë menzi po pret me kontë panairi. To grave po japë fuqi gratë me punu ma shumë. Gratë ju me pa punë, pa kur gjohë. Edhe pjesë të veriu të është shumë e keqe. Edhe na të përdon me bo panajire, na shumë po në zohna, e tu një të pështim, kena shumë pun. Panajire të janë të arsyshme, sepse na punojna për këta, se nuk kena, dyqana tona nuk kena kërkon, si shëqata që jena, e vetëm punojnë atë më dinin për në qenë pregatit për sezonin veror. Kjera e parë është që marë për këtë organizime panajire të kritikës, një me knashtë me produktet që ka mune jëmë të interesu në shumë. Me ajvara, me gjema, me pekmeza, me të shia, me cita. Bartse e organizimit të këti panairi është agjencia turke për bashkëpunim dhe koordinim TIKA. Projektet tona janë të fokusuara për njerëzit, prandaj ishte shumë e rëndësishme për ne që ta bëjmë një organizim së bashku me organizatat e grave për të promovuar produktet vendore dhe produktet e punuara nga gratë. Panairi Bashkëmundemi do t'jeti hapur deri të dielën.